Anës Vunës shtrihet një nga zonat më piktoreske të vendit, Velipoja me 7 fshatet e saj, që harruan historinë e dhimbshme të viteve të kaluara dhe gëzojnë sot një pranverë që s'ka të sosur. Erdhëm këtu në një mëngjes kur njerëzit ishin zgjuar. Rrugët kishin marrë jetë, kooperativistët shkonin në punë, peshkatarët do të hidhnin rrjetat, nxënësit e nën shkollave që kazona nisnin një ditë të re. Erdhëm këtu atëherë kur gjithçka ngjyej me dritën e kaltër të ujrave që rrethojnë Velipojën, me dritën e artë që lëshojnë rrezet e diellit. Qindra dijej duken sikur kanë zbritur në tokë, në këto fusha pa anë e pa fund. Këto bimë të larta e të shëndetshme, këto ngjyra të ndezura flasin për punën e vazhdueshme dhe të palodhur. Në sektorin e Luargjës, Brigadë Rustem Tahirit njihet për rendimentet e larta në këtë kulturë. Jo vetëm ndjerë se mund, por në rrath parë njohja agroteknikës për t'i bërë misrit shërbimet në çdo periudhë të rritjes dhe zhvillimit, plerimin, parashitjen dhe ujitjen e bimbe në kohë. Kjo është rruga që kanë zgjedhur antarët e brigadës së Loro Rokut dhe gjithë kooperativistëve të Velipojës për të arritur shifrat e planifikuara në rendimentin e dritrave të bukës. Fronti i bukës mbetet fronti numër 1 i bujqësisë. Në këtë ditë begatshme, kooperativistët e brigadës drejtuar nga Noshnika të sektorit të Bakës Rjollit sjellin ndërmend vjeshtën e kaluar, ku rreshtet dhe lagështia nuk lejonte të futin në parara jo traktorin, por as plugun e lopatën. Njerëzit e mposhtën natyrën dhe erdhën ditët e sotme që flasin për këtë fitore të madhe. Grur, ngjajnë këto me burime gëzimi dhe lumturie. Veteranin Bajram Sadiku në pushimet midis punës të rinë gjithmonë e pyesin për Velipojën e ershme. Krahasimi me të kalorën është i pabesueshëm. Në fush takuam edhe veteranët Alil Pleshti e Luigj Marku, i cili na tha: nuk mund ta merrni me mend se si ka qen krahina e Velipojës dikur përpara. On që leva edhe u rrita edhe u plaka tonë këtë vend, gjithçka e kalomja më duket si një anër e keqe, e pabesueshme. Velipoja atëherë na tha i më poshtë, ka qenë një knet e keqe dhe egër. Por ja që në këtë troje zunë vënd gjyshit e tyre të ardhur nga malësit e Kelmendit dhe të mbi Koplikut. Lan malet dhe erdhe në këto toka të larkta, të mbetura nga deti, për shkak të gjaqeve dhe e gërsis bajraktarve që të zinin pusi pas ferash. Umbytë në këto këneta me shpres që të ishin të lirë në këto toka pazot dhe banonin ato në kasullet të tila për i kashte. Ishte e vështirë jeta këtu. Mushkonja të çanim, malaria bënte kërdin me sëmundje dhe vdekje. Në stinën e verës qëllonte që kasollet prej kashte nga një shkëndije vetme të mernin zjarr. Atëre, gjithçka bëhej qi, kasollja, ato pak rrecka, ato pak korendi. Dhe përsëri fillonin rrugët, fillonte shtektimi. Sa shumë ndronin fshatarët për një jetë më të mirë. Ata e dinin se në ujrat e amuta dremiste fusha. Partia vendosi të lëviznin ujrët e amuta e cëmura dhe të zgjohen nga dremitja 6000 hektar tokë. Që fusha të merrnin jetë,
erdhën traktore buldozer, dhe nga toka e lashtë u shkullën rënjët e drurve shekullor të pyjeve që i kishte rënuar këneta. Do vitu zgjeruan hektarët e tokave të reja nga pastrimi i rënjeve, nga pastrimet e ujrave prej dy hidrovorëve të fuqishëm. Nga këto kanale të mëdhenj shtyhen ujrat e kënetës në det. Nga kjo sallë komandohen motopompat, të cilat thithin ujrat për ta shliruar tokën. Për të pasuruar më mirë shënimet për të kalorën e Velipojës, në ndimoj një dëshmitar tjetër. Në thanë se kjo punonte në flotën tonë tregtare. Ania po ngarkoj dhe ishte gati për udhtim. Kjo ishte dëshmitari tjetër që kërkonim, Bekir Halil Busla, kryemekaniku i Anijes Teuta. Që të na flasë më gjërë për kujtimet e ti, naftoj në dhomën e pritjes së Anijes. Unë kam qenë i vogël, por më i men mirë nga fëmijënia ime, jetën Velipoj. Jeta shtirë prej kafshëve që bashkën përmëtarë. Shkoda në atë kohë, nuk u lidhte me asnjëfarë rrugë, përveç detë, bunë, dhe në Shkodër. Dhe anijet që vishin me mallnat e tregtarëve, vishin deri këtë delta bunës. Dhe aty, ta mallna, unë ngarkoshin me lunar të vogla, të cilat të lunra, babalar tonë, i tërhiqin me forcin i krahut, me litar, kuna rëmës bunës dhe i qoshin dhe në Shkodër. Këto kujtime nuk do të më shlyhen nga mendja kur. A i tregon se ishte vërtet e rënd të shikoje baban të mbrejur kështu, gjapreqin, Gjakolecin e Gjacenin t'i shia shtu. Dhe t'i ki kujton, tregon se sa njërës të mirë ishin ata. Pas punës rënd, ata flisnin e